Fiola Sheun për të rejat më të fundit nga mbledhja këshillit që po vion ende, atëre, Fiola. Bruna, lajmi më i fundit është se Partia Socialiste ka dhënë autorizimin për arrestuar deputetin e Partisë Socialiste Arben Ametaj. Lajmi është konfirmuar me burime pranë Këshillit për rregulloren mandatet dhe imunitetin, i cili është duke u mbajtur edhe pse më herët, siç njoftuam, janë larguar fillimisht dy prokurorët dhe më pas dy avokatët mbrojtës të zotit Ametaj, ndërsa fillimisht ka qenë opozita, ajo e cila ka lexuar raportin e saj ku kërkonte që t'i jepej drita jeshile SPAK-ut për të autorizuar dhe arrestuar deputetin e Partisë Socialiste Arben Ametaj. Edhe Partia Socialiste nga ana tjetër kanë mbështetur këtë kërkesë të SPAK dhe me shumë gjas do të jemi përpara ditës së hënë kur do të jetë seanca plenare e posaçme pas ditën e së hënës në orën 17:00. Nuk dihet ende nëse të dyja palët do t'i bashkojnë raportet, pra do të kemi një raport vetëm për shkak sepse objekti është i njëjtë edhe Eksela vetëm diçka për saktësim. Pra kur themi Partia Socialiste autorizon SPAK pra për arrestimin e Arben Ahmetaj, do të thotë që ky është përfundimi i raportit të saj, pra ka një raport të deputetëve të Partisë Socialiste dhe një raport të deputetëve të Partisë Demokratike, pra përfundimi i raportit të socialisteve është autorizimi, pra jepet drita e shile autorizimit. Po Bruna, se cila prej palve, do duhet që këshillit të dalë me një raport. Mund të jenë dy raportet të ndara nëse palët nuk ndajnë të njëjtin qëndrim, por në këtë rast jemi përpara faktit se si antarët e majorancës, ashtu edhe të opozitës, kërkojnë që SPAK t'i jepet drita jeshile, pra t'i hapet rruga për të arrestuar deputetin socialist Arben Ametaj. Gjendur në këto kushte, do të shohim nëse palët do të bashkojnë raportin në një, apo do të kemi dy raporte të ndryshme, edhe pse objekti dhe kërkesa është e njëjta. Edhe Partia Demokratike, antarët e saj të cilët e kanë prezantuar pak minuta më herët raportin e tyre 23 faqësh në mbledhjen e Këshillit për rregulloren mandatin dhe imunitetin, kërkojnë që t'i jepet drita jeshile pra arrestimit të zotit Ametaj nga ana e SPAK. Të njëjtën gjë kërkon edhe Partia Socialiste, është lexuar pak minuta më herët nga ana e antarëve të saj, disa prej antarëve në këtë këshill, ndërkohë do të mbetet për të parë nëse ditën e premte do të kemi një mbledhje të këshillit për rregulloren apo do të mjaftojmë me leximin e raportit ditën e sotme dhe ditën e hënë në orën 5 të jetë seanca plenare e posaçme sa i takon pikërisht kësaj çështje autorizimit që SPAK ka kërkuar për të arrestuar deputetin Arben Ametaj. Po, tani seanca që do të mbahet ditën e hënë dhe do të vendos për Ametajn është zyrtare themi, është e vendosur, është e përcaktuar. Do të ketë një votim në fund të seancës ditës së sotme, në fund të mbledhjes së këshillit, i cili vijon me vetëm antarët siç njoftova. Këto janë propozimet që janë bërë. Megjithatë, do të pritet fundi mbledhjes për të parë edhe votimin sa i takon kësaj çështje dhe kësaj date, pra ditën e hënë në orën 17 pasdite. Gjasat janë të shumta që të shkojmë përpara kësaj date dhe kësaj dite, por megjithatë do të presim fundin e mbledhjes ku do të votojë Këshilli sa i takon mbajtjes së një seance të posaçme. Edhe pse duhet thënë më herët në fillim të kësaj mbledhje kanë qenë deputetët e opozitës ata të cilët kanë kërkuar që gjithçka të përpilohet dhe të përfundojmë mbrëmjen e sotme dhe nesër të përfshihet në seancë plenare. Do të shohim se cili do të jetë qëndrimi secilës pal dhe kush do të fitoj, pra kërkesa e Partisë Demokratike për ta përfshirë nesër në rendin e ditës dhe për të mos e vonuar, apo kërkesa tjetër e paraqitur dhe propozimi paraqitur nga kuvendi dhe majoranca sa i takon ditës së hënë në një seancë të posaçme në orën 17:00. Dhe për ta kujtuar edhe një herë edhe për opinionin publik që na ndjek Eksiola, për sa i përket votimit ditën e hënë, në rast se do të mbahet ditën e hënë, do të pranohet pra kjo kërkesë e socialistëve. Votimi kërkon një shumicë të thjeshtë. Po, Bruna, votimi ditën e hënë kërkon një shumicë të thjeshtë votash, nuk do të duhet apo nuk është e nevojshme ndoshta bashkëpunimi, edhe pse në të tilla raste koha ka treguar se forcat politike bëhen bashkë për t'i dhënë dritën jeshile apo për t'i hapur rrugë organeve drejtësisë për të vepruar sa i takon ligjvënësve dhe në këtë rast për t'i hapur rrugën arrestimit të deputetit Arben Ametaj, një kërkesë e cila është firmosur nga Altin Dumani të premten, por mëngjesin e së hënës u bë publik dhe u komunikua edhe
për mediat. E qartë, mirë, Eksola, të falenderoj shumë për këto informacione të përcjela në këtë lidhje të tretë së bashku. Do të shohim edhe në vazhdim, deri kur të përfundoj dhe mbledhja e këshillit të regulores mandateve dhe imuniteteve.